Në vigjilit të pranverës u hap ekspozita frym pranverore, e cila solli energji të kësaj stine, jo vetëm nga artist nga Shqipëria, por dhe nga trevat shqipfolse. Ky është edicioni 4 i ekspozitave të arteve pamore nga të rinjt e qëndrës kulturore ASA. Kuratori ekspozitës, Olgert Rakiplari, u shpreh se kjo ekspozit përcjell emocionet pozitive të kësaj stine, e cila përjetohet nga ne në mënyra të ndryshme. Risi për këtë vit, neve në qendrën kulturore ASA kemi patur tekstilet që na kanë sjell artistët dhe disa stilistë që na kanë ardhur nga Italia dhe Bujanosi, shqiptarë që jetojnë në Itali. Gjithashtu kemi edhe një larmishmëri ngjyrash që na sjellin pranverën dhe punimet janë shtuar shumë në maketet e arkitekturës, ka patur një interes duke qenë se vjet ishte prerë të patur. Parë që futëm edhe pjesën e degës së arkitekturës, si vjet patëm një angazhim akoma edhe më serioz nga studentët e arkitekturës. 20 artist besoj se cili ka sjell atë hunin e vet, dëshirën e vet për përfaqësuar vetë. Beson se kjo frymë pranverore erdhi në formë më të mirë, për të thënë le të festojmë ardhjen e pranverës në mënyrën më të mirë të mundshme. Këtë vit, mbas ceremonisë të hapjes të ekspozitës, të kësa po bisedonim edhe me pjesëmarrësit e tjerë, vëmë re që kishte një frymë shumë rinore dhe shumë pranverore dhe gjithë se cili e shijuam në formën tonë. Pasi këta aktivitet neve kemi konsideruar edhe në një formë feste, por sigurisht fest mes artistës, stilistës dhe arkitektës. Është një mundësi e mirë për artistët e rinj për të përballur me publikun, për të marrë përshtypjet, por pse jo dhe kritikat në të njëjtën kohë? Sigurisht, debati, kritika, opinionet e publikut janë ato që ne na rrisin artistikisht në krijim të rinj tonë. Dhe prandaj është ky ballafaqim me publikun në mënyrë artistike. Dhe sigurisht, neve këtu për këtë jemi, që të ngjallim debat dhe të përmirësohemi, pasi këtu ka dhe student, ka dhe profesionistë të rinj, që ende janë në kërkim të unit të tyre dhe duhet që të krijojnë identitetin e tyre, në krijim të rinj e tyre. Aktivitetet të tila beson se japë me frymarrje krye qytetit, publiku është më pranë në artit në një formë, në këtë mënyrë me anë të ekspozitës, por dhe në format tjera që mund të realizohen. Sigurisht, përpjekja jonë nga ne grupimet rinore është e madhe, por mbështetja mungon, edhe kur mungon kjo, ndoshta vëmendja humbet paksa, por megjithatë ne dhe frymën tonë mes të rinjve dhe mes kolegëve e kemi shtrirë tashmë, e kemi kthyer në traditë. Dua ta theksoj që këtë edicion nuk patëm dot angazhimin maksimal për të bërë njoftimet, ashtu sikurse e tha edhe Marilena, por fatmirësisht duke qenë se ky aktivitet është kthyer në tradit, është edicioni i 4 dhe gjithë secili e dinte që në 13 mars në orën 1 do të kishte një aktivitet nga qendra kulturore ASA dhe ne kanë surprizuar me pjesëmarrjen e tyre. Pa bërë njoftime. Dhe në fund projektet për frymën pranverore 5, cila do të jenë? Apo le të mbetet akoma? Kemi një ftesë nga institucionet kulturore të Shkupit edhe të Ferizajit, kështu që presim që këtë aktivitet ta bëjmë në mënyrë lëvizëse, siç kemi edhe projektet e tjera që nuk i lëmë vetëm në Tiranë, por shkojmë edhe tek artistët pjesëmarrës, pasi dua ta theksoj që vazhdojnë të vinë edhe të tregojnë një interes shumë të lartë artistët nga Kosova. Prandaj këtu jemi në një vepër të Sadri Morinës, Besiana Kryeziu dhe Leoneta Abdyli, që kanë marrë pjesë nga Bujanosi. Dhe të mendosh, domethënë është një sakrificë shumë e madhe, pasi çdo gjë e marrin me iniciativën e tyre personale, me dëshirën e mirë për të qenë më pranë të gjithë kolegëve. Prandaj ju jam shumë mirënjohës për gjithë krijimtarinë dhe vullnetin e tyre për të krijuar. Punimet e artistëve të rinj me tematikën kryesore të pranverës erdhën në pikturë, skulpturë, instalacion, fotografi artistike, stilim, dizajn grafike e të tjerë. Është një eksperiencë shumë e bukur, edhe pse është edicioni 4 dhe unë më parë nuk isha informuar për ekspozitën, por qoftë dhe për aktivitetet e tjera që ka bërë më parë qendra ASA, por shpresoj që do vazhdoj të marr pjesë qoftë në festivalin, por qoftë në aktivitetet e tjera, sigurisht që kanë lidhje me degën time që unë studioj arkitekturë. Duhet të gjeja diçka të shpejtë që të ishte qoftë produktive e cilësore për anën time arsimore, por që duhet të gjeja edhe diçka që të përshtatej dhe me temën e gjithë projektit dhe idesë.
Kështu që gjëja e parë që më erdhi në mendje ishte një shtëpi në pemë, e rrethuar dhe e gjelbëruar plot me lule që të përcillte dhe gjithë simbolin dhe idenë e ekspozitës. Kjo ekspozitë mbështet talentet e rinj dhe të spikatur duke ofruar mundësinë e promovimit të artit të tyre në një mendje të këndshëm dhe mikpritës.